Pass. Weiss. Scott. Ormër e kulilë njerëtë Stutz. Pikët pranon. Pikët pranon. Frederik Stutz. Veseli. Stutz shkoj sigurisht me Veseli apo me Tillotson me për 3 pikë. Dhe me një herë angon skuadra vendase 3 pikë të... Scott. Juhon Scott. Po thuaj se nga një pozicion. Da, Tillotson tani dy pishot Scott. Dhe normalisht me njerë mbrojtje mire 5. Nisë Tillotson për para. Dhe blokat fenomenale. Ajdari ka bim personarirë me topin Ajdari. Një minut përshimesh kërkoj treneri i Trepqës. Por mrekulli dhe barazot rezultati. 47-47. Fenomenale ndeshja dhe... Nuk ka pik për të. Vajs. Por në sa shpejt shkon. Vajs. Qfar pikë shënon tani. Jeremy Vajs për shkoj shkoj. 9 gjithsej. Veseli. Rid. Randles. Gjohon për 3 pik. Randles. Shumë i sak. Ja. Gjohon Vajs. Por sëri realizon në sekundën e fundit aksionit. Dhe shikoni të një rëmbet, top e rrit njëse për para. Shumë i shpejt. Rrit shënon Baras. Baras gjë... Skot një rot. Gjuhon Skot dhe shënon. Shënon Skot. Veseli. 3 sekunda. 2. Gjuhon Veseli nga një pozitë e përstinë nuk ka dhe... Pikët pranon. Pikët pranon. Pash dhejme do të ketë. Vazhdime do të ketë për Markos. Pik të ti. Dhe shikoni të një rider në bënd topin. Dhe për tim për të angullit më pas në Markos Rid. Dhe shikoni tani asistimin për Frederik Stutz ka shënën, por e kapi topin në një basketbolistë të Trepqës për blokat e rrit. Në një tjetë Randles, shënën Randles. Një minut për shimë pap. Dhe kemi tani Trepqës, 4 sekunde dhe në këtë akcion. Dhe shikoni rrit, nuk shënën për Dalman e përmisonët. Nuk besoj më që mund të ketë ndryshim. Rezultati fiton skuadra e 5 me 5 pik e përsi ndaj Trepqës. Shpejt do të kemi edhe ndonjë intervist pas përfundimit të ndeshjes sepse shumë nervoz duket Papadopoulos trajneri i skuadrës.